Mbyllja e qeverisë amerikane të dielën hyn në ditën e saj të 6, por pavarësisht kësaj, presidenti amerikan Barack Obama dhe republikanët në Kongres po shkëmbejnë akuza duke ritheksuar kërkesat për një zgjidhje për të rifilluar aktivitetin qeveritar. Demokratët dhe republikanët nuk kanë mospajtime vetëm për mënyrat për të zgjidhur ngërçin për buxhetin, por secila palë beson se do të arrijë sukses, po ju përmbajt me forcë qëndrimit të saj, duke bërë të pamundur kapërcimin e situatës. Presidenti amerikan Barack Obama kritikoi përsëri republikanët për parashtrimin e kushteve politike për miratimin e projektligjit për buxhetin dhe rritjen e tavanit të borxhit. Nuk do të paguaj shpërblim në shkëmbim për rihapjen e qeverisë, as nuk do të paguaj shpërblim për rritjen e tavanit të borxhit. Ndërkohë që ligjvënësi republikan Eric Cantor kritikoi kundërshtimin e presidentit për të negociuar. Ky nuk është qëndrim udhëheqës. Pikërisht mungesa e vullnetit për të ulur në negociata e ka sjellë këtë mbyllje të qeverisë. Zëri i Amerikës shkruan se ajo që ndërlikon dhe më tej konfliktin është fakti se shumë ligjvënës demokrat dhe republikan duket se besojnë se qëndrimi i tyre do të triumfojë nëse ruajnë unitetin brenda partisë dhe vazhdojnë rezistencën. Anketat tregojnë se amerikanët fajsojnë republikanët më së shumti për mbylljen e qeverisë. Ligjvënësi demokrat Jim Moran beson se kjo strategji do t'i dëmtojë. Do t'u dalin llogaritjet keq, pasi mendoj se shumica e amerikanëve duan që qeveria të jetë në funksionim. Një ditë më parë, dhoma e përfaqësuesve votoi për të paguar punonjësit qeveritar, që janë pezulluar nga mbyllja e qeverisë, por ende nuk dihet sa do të zgjasë kjo mbyllje.